Shumë përshëndetje të dashur miq, me entuziazëm të madh po e nis këtë edicion më të ri të emisionit Pastel, duke shpresuar gjithnjë se po ju gjej mirë dhe se po na ndiqni sikurse në televizion po ashtu edhe live në Facebook në faqen ton TV21. E gëzuar sot sepse studion e kam të mbushur me nxënës të klasës së 7 dhe klasës së 8, të shoqëruar nga arsimtari i tyre Emra Bilalli. Bëhet fjalë për nxënësit e grupit letrar Jeronim Derada, ashtu siç edhe quhet shkolla e tyre, Shkolla Fillore Komunale Në Qerkez, Jeronim Derada, ata kanë ardhur për të na folur për sukseset e tyre, sepse janë të shkëlqyeshëm, të suksesshëm në këtë aspekt dhe jo vetëm, besojnë në të gjitha lëndët, atë do të na e thot arsimtari i tyre i cili po i shoqëron sot, siç thash, ndërkaq ata do të na thonë më shumë rreth aktiviteteve që i zhvillon ky grup letrar, projekteve në të cilat kanë marrë pjesë, edhe çmime që janë të shumta e që i kemi të raditur aktu në studio gjithandej. Pikse pari do e përshëndetja Emrajn, arsimtarin e tyre i cili ka ndarë kohë edhe jo vetëm për nxënësit e tyre që ndanë vazhdimisht kohë, do me thonë me këto aktivitetet letrare, por ka ndarë kohë që të vi edhe në Pastel dhe të na e thotë se si po ecën ky grup letrar, si po i shkojnë aktivitetet. Emra, faleminderit që erdhët në Pastel, për herë të dytë. Faleminderit juve, është kënaqësi madhore sot të ndajmë këtë pasdite me juve dhe me telespektatorët e televizionit 21. E veçoj shumë nderin dhe kujdesin që na keni ftuar, sepse tani më ndjehemi si në shtëpinë tonë, jemi familiarizuar me televizionin 21, duke ju veçuar edhe juve si moderatore me aftësi dimensionale dhe duke ju falendëruar shumë juve dhe gjithë stafit realizues të këtij emisioni. Faleminderit. Faleminderit, sinqerisht është kënaqësi jo vetëm me arsimtar kur flasim, por sidomos për mua personalisht, besoj edhe për shikuesit ka shumë dëshirë t'i dëgjojmë pak edhe nxënësit, mendimet e tyre, idetë e tyre. Mirë se na erdhët edhe ju, nëse doni t'ja nisni nga ju të prezantoheni edhe t'na thoni pak diçka për vete. Faleminderit shumë për ftesën. Ndjej kënaqësi të jam në emisionin tuaj. Unë quhem Blerina Azire, klasa 8A3 nga shkolla Jeronim Derada. Po, vazhdo djalëshi. Faleminderit për ftesën, nxënës klasa e 8 Kamera Ademi, nga Shkolla Fillore Komunale Jeronim Derada. Përshëndetje, fillimisht ju falenderojmë shumë për ftesën, është kënaqësi të jam pjesë e misionit tuaj. Unë quhem Naile Mustafi, jam nxënës e klasës së 7 nga Shkolla Jeronim Derada. Mirë, po i shohim të gjithë të veshur njësoj, sepse kjo tashmë e kemi kuptuar se është uniforma e grupit letrar Jeronim Derada, që tash është në fshatin Qerkez të Kumanovës. Çfarë po bëni Emra, a ju ka ndaluar pandemia që të zhvilloni ato aktivitetet letrare që ti si arsimtar vazhdimisht i bën? Termin pandemi nuk e njohim, e kemi sfiduar, faleminderit edhe njëherë. Brenda kësaj periudhe dhe pse po kalojmë një fazë shumë të vështirë si për nga aspekti i zhvillimit të mësimit, ashtu edhe për nga aspekti i aktiviteteve të cilët i kemi realizuar brenda shkollës dhe tani u bë pak më e vështirë shkaku i pandemisë që edhe globalisht ose botërisht e bllokoi e gjithë ekuilibrin njerëzor. Dhe unë të them të drejtën, brenda kësaj periudhe kemi realizuar shumë aktivitete letrare, sa që kemi gjetur kohë edhe hapësirë, do me thonë, që ti realizojmë edhe brenda pandemisë. Kuptoj. Letë më thonë nxënësit pak njëherë, a i përgjithë ti Emra, nuk e di nxënësit që të jenë në këtë grupin letrar, apo ato vetë shfaqin interes dhe bëhen pjesë e grupit letrar, ku si besoj se pas orëve të mësimi që i keni ndoshta të zakonshme të përdiqme, mblidheni dhe organizoheni ndoshta për leximë e gjëra të tjera? Interesi dhe dëshira është shumë e madhe dhe të nxënësve të tjerë, por në grupin letrar që e udhëheqi unë ka kritere, që do më thonë duhet të jetë nxënës excellent, duhet të ketë një qasje letrare, një përgatitje, një fjalor dhe pa dyshim se duhet të jetë shumë i mirë në të gjitha lëndët. Po jo vetëm në të gjitha lëndët, po duhet të ketë, do më thonë, një prirje për gjuhën, për letërsin, kryesisht pra të zotroja të paraqitjen skenike dhe natyrisht mua më interesojnë më te para ta nxënës të cilët janë më te për të përkushtuar ndaj fjalës, ndaj shkrimit, ndaj botës së shkrimit, sepse kjo botë, Almedina, ne ndajmë të njëjtin profesion dhe ju keni mbaruar për gjuhë dhe letërsi shqiptare dhe e dini se si shkojnë këto gjëra, do të thonë duhet të jemi pak më të përkushtuar dhe natyrisht që kërkohet edhe ndjenja, kërkohet prezenca, eleganca, bukuria kështu me radhë. Vlerësoj se në grupin letrar unë gjithmonë paraprakisht japi një
informim se duhet që të plotësojnë këta kushte që janë pjesë e grupit letrar dhe pastaj ke vendosim një komision brenda shkollës e përbërë nga kryesisht nga arsimtarët e gjuhës shqipe, ata të cilët domethënë din ti vlerësojnë pra me figurat stilistike, ti ken ata fjalët e bukura, pra ti gdhendin ata ti qëndisin bukur ata fjalët edhe nxënësve, do më thonë, ju japim një poezi, i detyrojmë që na e fillin nga një poezi autoriale dhe t'i shofim se a kanë, do më thonë, a ka brenda diçka interesante, apo mund të jenë vetëm shkrime kohore. Dhe në bas të kësaj, pra formohet edhe grupi letrar. Pastaj, fillojmë me aktivitetet të cilat i sjell komuna, sjell Ministria e Kulturës e kështu me radhë. Kuptoj, ndoshta dhe nxënësi do të na thonë pak, ju përshkroi shumë bukur arsimtari juaj, besoj është kënaqësi për juve të dëgjoj një fjalë kaq të mira, virtyte të numërta për ju. Do të thonë një nxënës ekselent jo vetëm në gjuhë shqipe, po edhe në lëndët e tjera. Si erdhi edhe dëshira juaj, interesi, prej ku erdhi do të thonë që të bëheni pjesë e këtij grupi letrar, prej kur keni nisur të interesoheni më shumë për letërsinë? Po, patjetër që jemi angazhuar gjithmonë në lëndën e gjuhës shqipe, kemi shkruar që në klasën e 6 ose të 5. Por edhe nga koha që arsimtari hyre në mesin ton, kemi filluar që të angazhojmë edhe më tepër. Arsimtari formoi grupin e tij letrar, ku aty në angazhojnë, filloi të na njohë edhe më shumë, edhe ne filluam të njohim atë, dhe filluam të shkruajmë dhe edhe më shumë të futemi në botën e shkrimeve dhe gjithë shka. Kuptoj, po? Po, që nga fillimi kemi pasur dëshirë që të marrim pjesë në për aktivitete, në për skena që të ngjitemi edhe në fund pa marr parasysh çfarë vështirësi patëm, por në fund ja dolëm dhe arritëm që të bëjmë sende që mund të binë në sytë bujeri. Që ju interesojnë edhe mbi gjitha, pas keni kaluar në për filtra të shumëta, komisioni, poezia, jo kjo së qenë ka letë të bëjë shpise grupit letrar të arsimtarit e mra, a? Ke vështirë. Jo vetëm që arsimtari na ka frymzuar për të marrë pjesë në grupin letrar dhe jo vetëm që ne jemi munduar jo vetëm në gjuhën shqipe, në të gjitha lëndët, por edhe arsimtari është i veçantë dhe na ka mundësuar të jemi pjesë e një grupi, na ka dhënë udhëzime dhe gjithçka që të mund të arrijmë deri këtu ku jemi. Më intereson që ju pyes, sigurisht nëse ju kujtohet, dhe besoj se ndoshta ju kujtohet, libri i parë që i keni lexuar, një libër themi pak më serioz përveç atyre shkollor që i keni obligativ sigurisht. Në këtyra, zakonisht, besoj lexoni sepse janë me programin shkollor. Po patjetër që lexojmë shumë libra të cilat na i dorëzon arsimtari. Para se të takuesh me arsimtarin, a ke lexuar dhe një libër? Po, kam lexuar pa tjetër, po libri i parë që mora dhurat nga arsimtari, ishte Refleksionet e besimit, dhe më ka përqyrë një shumë, ka qenë një nga libra që më ka lëmë për shtypje më së shumë te, e kam lexuar me gjithë qejf, dhe më ka motivuar shumë. Gjëja që lexoj libra që më jep arsimtari, ngutem që të lexoj sa më shpejt, sepse janë shumë interesante çdo gjë që na dorëzon. Në shihet se të ka lënë një afekt, një përshtypje të madhe libri nga mënyra se si po tregon. Ato e kemi edhe si gazetaret e klasës. Kështu e kemi. Mi do t'i ndrojmë pak vendet nëse do për pak. Do ta zëvendim kur të shpresoj dhe besoj të kem kolege në të ardhmen. Po, libri që më ka lënë më shumë të përshtypje, besoj që ka qenë Generali Uti së vdekur nga shkrimtari Ismail. Ka qërët e ke lexuar Ismail Kadaret? Jo, për Ilajmanë është librat, lektyrat shkollore ku i ke i patë me plan program, për edhe ka qenë ki libër që gjithmonë ka motivuar dhe kam lexuar dhe besoj që dhe. Është me plan program Kadareja që në fillore? Po, kemi... Më duket pak i vështirë. Tematika... Jo, ajo ishte... Ju përmendot libri i parë cili është i lexuar, do më thonë a i ka lexuar jashtë a plan programit të shkollës që ka një pasion shumë të madhë për shkrimtarin Ismail Kadare. Është pak i vështirë për të kuptuar Kadareja edhe librat e tjerë. Sa i përket plan programit, po, e kemi edhe Kadaren me Princeshën Argjiro, ku pastaj do ta përmendim atje. Sigurisht, sigurisht. Unë para se të vinte arsimtari Emra,
Do me thënë që kemi pasur me plan programin e shkollës. Gjithmonë më ka pëlqyer poezia dhe për atë përzgjova një libër me poezinë, që ka qenë gjua shqipe. Do me thënë ka pasur shumë poezi të ndryshme dhe ajo më frymëzonte. Kjo është një interpretuese shumë e mire poezis. Do të interpretoni edhe nga një fragment ose nga ndonjë poezi autoriale tuaja, se ne di se edhe shkruani jo, edhe keni marrë shumë çmime për ato. Emra do të pyes edhe ty. Nuk i di atë kam pyetur, atë kujtohet libri i parë që e ke lexuar, që të ka rënë në dorë kështu. Almedina, unë edhe si fëmi kam qenë tip pak temperament për nga natyra e leximit. Filloja një libër Elia, filloja një libër Elia. Po, zakonisht, unë që nga shkolla fillore, kisha një pasion shumë të veçantë për shkrimtarin Ismail Kadare. Edhe ishte ajo vepra ku ndoshta gjithmonë doja që ta mbaroja me pasion, ishte generali ushtrisë së vdekur, e mbaj në mend nga kujdestari imi klasës, dhe biles kur kam bëhe dhe këtë analizën e veprës letrare, në atë kohë mora vëndën e parë. Edhe kjo ishte një nga veprat që në kujdesën tim është regjistruar si një nga veprat më të rëndësishme dhe më të mira, dhe që më bëri kështu përshtypje që t'jem unë pjesë e librave, pjesë përbërse e librave gjithmonë, edhe kjo ishte vepra, ndoshta, sigurisht ka edhe vepra të tjera për fëmijë, por ishte Naim Frashëri për shembull në atë kohë, se kishte edhe shkrimtar të ndryshëm, por ja që unë vazhdoj të admiroj edhe tani shkrimtarin Ismail Kadare, dhe jam i familiarizuar me ka reflektuar. Përmendëm në fillim këto aktivitetet e grupit letrar, do doja t'i numëronim ndoshta me radhë sipas kohës, nga fillimi i vitit të ri shkollor, çfarë aktivitete keni zhvilluar, ku keni shkuar, a shkoni në shëtitje, në ekskurzione, a ju qonë diku arsimtare për vizita? Për këtë pjesën kanë shumë për të folur, se besoj që kemi shëtitur shumë, kemi ecur shumë, pa. Të bëj një radhitje të aktiviteteve, ishte mbrëmja letrare që organizuan në kuadër të shkollës, dhe aty u dekoruan disa nxënës për interpretim të poezis. Veç mas këtë pjesë duat ja kaloj më te për nxënës, unë vetëm po i përmënd aktivitetet të cilë të kemi shvilluar gjatë kësaj periude. Vitin e kaluar, po, dhe pastaj aktiviteti i dytë ishte klubi leximor. Unë kam formuar dhe një klub leximor, dhe në atë klub në fillim kisha një interes shumë të madh të nxënësve, pastaj në pjesën e dytë leximit të veprave u shtua edhe më tepër, sepse ne jo vetëm që lexojmë libra, po ka edhe një interes shumë i madh, sepse bëhet një gjë shumë interesante, nuk diskutohet vetëm vepra, pra bëjmë edhe biseda, shkëmbejmë ide, mendime, kreativitet e kështu me radhe, bëjmë edhe analizën e veprës letrare, pastaj mundohemi ta gjejmë kuptimin, pra çfarë ka dashur të thotë autori në atë vepër realisht. Dhe në fund mesazhi i veprës, pra tjetri është më sfidues, ai tjetri vjen thotë unë kam lexuar këtë pjesë, pra pavarësisht kush si e ka lexuar dhe kush si e ka kuptuar veprën, edhe gjithmonë kërkoj një mendim personal, domethënë që të mënyra që ajo qasja si e ka kuptuar atë vepër letrare. Dhe aktiviteti i fundit ose projekti i fundit i cili është realizuar në kuadër të shkollës tonë është projekti i gjuhës dhe letërsisë shqipe, ku kryesisht kemi punuar 5 libra, është libri i gjuhës dhe letërsisë shqipe. Pra, libri i gjuhës, pjesët e ligjëratës në gjuhën shqipe, duke filluar nga emri, mbiemri, përemri, numri, trajta, gjinia, rasa e kështu me radh, ato i ka punuar shumë mirë nxënësja e klasës së 8 Blerta Murati, që vlerëson sinqerisht të përmendet puna e saj, sepse ka një shkrim jashtë, një bukur shkrim të veçantë, dhe është një nxënëse ekselent, është një nxënëse shumë e përkushtuar dhe shumë e dashur për nga natyra, dhe sigurisht na ka sjell shumë emocione gjatë punës, edhe në çdo moment arsimtar është mirë kështu, që bëjmë në këtë pikë, të dalim këtu. E di, Almedina, ai momenti kur të gjithë, domethënë, dëshirojnë një vlerësim, njëri kërkon një gjë pak më ndryshe, tjetri vjen thotë kam mbaruar, pra ishte një puntori që në vazhdimsi kishte zhurmë, kishte këngë, kishte muzikë, kishte interpretim të poezive, pastaj një periudh ulëshim dhe ndanim kohë pak për ushqim, sepse u lodheshi, ishte një periudh prej orës 8 në mëngjes deri në orën 19:30 minuta.
Dhe pra në librin e letërsisë kemi përfshirë të gjithë shkrimtarët shqiptar me biografi të reduktuara, pra ata ma kryesore jeta, vepra dhe krimtaria e shkrimtarit, portreti dhe i kemi vendosur pra në një libër pak për nga formati si që janë. Pra i kam përmendur edhe në herën e kaluar, është edhe libri, libri i poezive, ku kemi shkëputur poezit të cilët janë punohen me plan program të shkollës, që të kemi në një libër të vetëm dhe çdo gjeneratë që të vi të ketë atë libër dhe të shohim nga ato poezi. Pra, qëllimi i idesë ose qëllimi i gjithë këtyre punimeve është që nxënësit t'i futim në rrjedhat e kulturës kombëtare, pra t'i njoftojmë me shkrimtarët, t'i njoftojmë me punën, me idealin e tyre, me idenë e madhe që kishin dhe padyshim se ishin shkrimtarë shqiptarë lindasit të cilët kanë përcjellur mesazhe shumë të mëdha në kuptimin profesional, në kuptimin kombëtar dhe padyshim se në përcjelljen e të gjitha këtyre mesazheve që përmbajnë poezitë, prozat e kështu me radhë. Po kjo është edhe një metodë shumë e bukur emra për t'i mbajtur mend mësimet të nxënësit, duke i punuar edhe duke i analizuar kur janë vetë të kyçur edhe duke i shkruar sigurisht, më së miri i mbajnë mend edhe ndoshta kurrë nuk do t'i harrojnë. Sepse me një të lexuar ndoshta shpesh edhe harrohen. Përmendi arsimtari juaj aktivitetet letrare, mbrëmje letrare, le të nisim që aty besoj të gjithë keni qenë të kyçur ju aty. Na thoni pak se si keni kaluar aty, me çka keni marrë pjesë, çfarë keni bërë? Po. Si të doni niseni nga kush doni? Po. Aktiviteti i parë ka qenë mbrëmja letrare, do me thënë që është organizuar në kuadër të orës letrare, në konkurs për poezi dhe interpretim të prozave nga letërsia kombëtare dhe botërore, do me thënë poezi të ndryshme, ku unë personalisht kam marrur pjesë me poezinë e Rumiut, në qoftë se nuk ditë të duash, më sot të duash, ka qenë një poezi që më ka inspiruar dhe do me thënë e kam interpretuar me gjithë qef. Interpretu se e mirë, të parës arsimtari, pas ta i të në interpretuar të qka. Gjithashtu, poezia është një pasion dhe ka një vend shumë të rëndësishëm në jetën time, sepse prej që e vogël kam filluar të shkruaj, jo vetëm të shkruaj, por të interpretoj dhe të shfletoj poezi nga ajo artistike, do me thonë të gjitha llojet, dhe si inspirim, që më jep inspirim më të madh, kam shkrimtarin, adhëtarin dhe intelektualin, të madhin Atë Gjergj Fishtën. Shifja epitetit që ja vendosin shkrimtarit. Më thuaj pak në fletore ose ku ke diçka që të na interpretosh ose përmendosh diçka nëse ke sepse të lavdëroj arsimtarit dhe dua të dëgjoj diçka nga ti. Po, mund t'ju interpretoj diçka. Po, sigurisht, hape lirisht telefonin edhe mund të na interpretosh. Ndërkaq, edhe djaloshi më falë se emrat u harrova, mund të na thosh pak se si kalove në mbrëmjen letrare, me çka more pjesë. Gjithashtu edhe unë kam qenë pjesëmarrës në mbrëmjen letrare, ku edhe interpretova poezinë del nga shkrimtari Xhevahir Spahiu, në mesin e shumë nxënësve dhe interpretimin e poezive nga letërsia kombëtare deri te ajo botërore, ku edhe u vlerësova me interpretimin më të mirë. Bravo, dhe ti do të na interpretosh diçka ose vetëm vajzat? Mirë, nëse je gati mund të nisësh e dashur me recitimin. Gjuha Shqipe, kur në solmë hodhën turqit, hardhit e pambaruar, kështjela e sintaksës, si morë që simvarë. Në bedera poemash, popullore mbetën, ku foma divanësh e ku foma bejtësh. Kur parë së gjuhës, si hodhën do të prangut, lëshuan drejtësaj gjithfar marimangësh. Pra pashtesa dhe pjesëza, e lidhëza së prapte, të bukura gjuhë të bënin qesh qrapi. Në përritje të abjernin, në deri të jemi, ishin vite të rënda, ishin shekuj plot helm. Ty të bënin lavdërim, Shqipëri me mejtëse, por ja erdi naimi, si yllë mbi të ecte.
dorën e zbeft mbi bal tavure, të të hishte zjarë lëkun prej të sëmure, dhe vdisnin pjesëzat, thaheshin marimangat, ndriste sëpendat, poezia e madhe. Kjo gjuhë që pati, a krepat e shkretëtirës, çdo të thot për qore, e di, oh, e di mirë, e di çdo të thot. Klapi hertëzimi, qofte ardhur nga Roma, qofte ardhur nga Parisi. Kjo gjuhë martire, jehone përheshme, që lindi me dhimit, arti i të pavdekshëm. Faleminderit shumë, të vërtetë interpreton bukur. Jam prezent edhe emocionet. Jam prezent edhe emocionet, kështu që sigurisht po dhe ajo ndoshta pengesa e lexuarit nga telefoni, kemi parasysh se jemi live, edhe ishte spontane, nuk e kishte përgatitur, prandaj do na recitosh diçka te ti ose jo? Jo. Vajza? Jo, asti? Mire, ja lëmë, do me thonë, interpretimin. Më falë edhe njërë sepa atë emrët, mi thuani, se do i mbaj me të sa here. Blerina Azire. Blerina? Naile Mustafa. Naile? Kamer Adini. Berat? Kamer. Kamer, më falë. Blerina, Naile, Kamer, ose i përsita. Prapë, si të kjo. Me rëndësi është që ju kam këtu, edhe që, si shta, arsimtari jua, jeni në zënës excellent, pra të shkëllqyëshëm. Nuk e di nëse the edhe ti, se si ki kaluar në mbrëmjen letrare, Po, po, edhe unë kam marrë pjesë në mbrëmjen e poezisë, ku edhe unë kam recituar, kam interpretuar poezinë Dil nga Gjevair Spahiu, së bashku me shokun e klasës. A ju do unë... të bashkë i keni interpretuar? Po, ka qenë një pjesë kemi interpretuar, edhe unë vlerësova si recitim shumë i bukur. Kuptoj, po emra fakti që është vetëm një djalë këto, do me thonë se interesimi është më i madh nga vajzat, nga nëzënëset që të kyqen në grupin letrar? Grupi letrar janë 15 nëzënës, po në pa mundësi që t'i sillim të gjithë. Jo, po sa djemë janë më intereson dhe sa vajzat? 6 me 6 jemi, do me thonë edhe 2 janë të plasave të tjera. Mirë, dhe me thënë ka dhe djemë aty që janë të interesuar për arte. Këto e kemi bëjë që të mos t'i diskriminojmë, se pas taj vajzat me njëherë, po... Me njëherë, bëjmë më të rëndësishme aty edhe u theqin grupe. Thoni pak se arsimtari e mëra, duke që kështu i qetë, reflekton qetësi, energji pozitive, sa është i rept si arsimtar? Ja, arsimtari, si që duket edhe është, arsimtari nuk ka qenë asë njëherë i rept me neve, edhe nëse a i ndonjëherë nga ka qërtuar për ndonjë gjithë të vogël, nuk kemi marrë asë njëherë si ndonjë, do të thotë, do një qërtim të madhë ose diçka. Gjdo qërtimi ti është këshilë për ne. Gjdo herë e marim në anë pozitive, asë njëherë në anë negative, na pëlqen kura i na qërton, sepse na tregon ma gësit tona. Po, si ju qërton, më intereson, si ju qërton. Po, nuk është... Si bëhet nervoz, imra i të mu se kam parë do njërë në brik. Po, jo, nuk është ndo një qërtimi madhë, po, diçka e vokëllë, kështë ndo një përmirësim. Imra zgudzojnë zonë, si të flasin e shë. Jo, jo, jo. Ndoshta është ajo puna kur unë e kërkoj i dua gjërat kështu të regull ta, jam parimor, jam kodeksial edhe i kërkoj kështu pastroje, fshije, shko që fletën, nuk është në regull, bëj edhe një herë mirë edhe pas taj në talen më shikojnë kështu se duke pas parasysh natyren edhe a e ka ta i me vërteta po vetëm bëna i garë. Kështu që e kemi harmonizuar këtu shumë mirë, kështu që nuk kemi probleme. Po ju nga të smoj pak që të dilni pak nga jo stresi sigurisht që ju ka kapluar nga kamera. E për më thoni pak për aktivitetet e tjera, ku tjetër keni marrë pjesë, me qëfar qmime ose mirë njohje është jeni shpërblyër? Kemi pasur edhe konkursin letrar, i cili është realizuar në kuadrë të shkollës, do me thënë për poezin dhe prozën më të mirë, do me thënë nga letërsia jo kombëtare, botërore, të gjithat. Unë kam marrë pjesë me poezin time, do me thënë që e kam shënuar vetë. Po, autoriale. Po, është tituluar Adheo dhe komisioni më vlerësoj me vendin e tretë. Dhe kemi kaluar shumë mirë atje, do me thënë gjithë qka që, gjdo aktivitet që bëjmë kënaqemi dhe... Më vjen mirë si ju kalon me interaktivitet, gjdo punëtori, gjdo orë në fakt edhe gjdo aktivitet tjetër. Po, ka qenë edhe klubi leximor, që edhe unë jam antar i ati grupit të leximit.
i realizuar në kuadër të Ministrisë së Kulturës, ku pjesëmarrës qeshin 6 shkolla fillore, ku edhe grupi jonë prezentuam të gjitha veprat e lexuara në mënyrë të reduktuar për mbledhjen e veprave dhe elaborim të veprës letrare Princesha Argjiro nga shkrimtari Ismail Kadare dhe Shpella e Peradve nga shkrimtari Petro Marko. Ku edhe grupi jonë merr vendin e parë dhe është problemi me minjokje. O, ju lumt, ju lumt, bravos! Gjithashtu ka qenë edhe aktiviteti i fundit që kemi marrë, që u realizua për ditën e 7 marsit, që ka qenë libri i letërsisë, libri i poezive dhe libri i thënjeve. Në librin e unë së bashku me shokun, Kamerin, kemi punuar më së shumti në librin e letërsisë për biografitë e shkrimtarëve, ku aty kemi përfshirë krijimtarinë, jetën dhe veprat e atij shkrimtarit të caktuar që na është dhënë për ta punuar. Sigurisht, ju lumt. Po vazhdo. Edhe poezi të tjera kemi shënuar, edhe thënje, gjithçka. Kupto, ju lumt, bravo, sinqerisht, për gjitha aktivitetet që i zhvilloni pavarësisht mësimit që e ndiqni të regull në shkolla edhe këto aktivitetet paralelisht që i zhvilloni. Dhe në fund, dhe në fund, kur i prezentuam të gjitha, u shpërblyem nga një mirënjohje dhe i pan të gjithë punime dhe i pëlqyen shumë, sigurisht. Emra, dhe nësi shkruajnë, po a shkruan edhe ti, a gjenë kohë që të shkruash dhe nëse ke ndo një liber, sigurisht të ndin që e ke botuar, mund të shpalosësh me shikuesit ta. Përmledhja me poezi, dhe më thonë, është diku nga fundi, kështu që besoj që sa më shpejtash edhe dritën e botimit, po janë disa poezi të mija që janë botuar në për revista për letërsi, kulturë dhe shkencë, sidomos në aktivitetet e fundit në të cilat kam marë pjesë edhe vetë personalisht unë, pra në edicionin e 28 dhe në edicionin e 29 që u realizua në kuadër të klubit të shkrimtarëve Jehona e Karadakut në Kumanov, gjithashtu edhe në orën letrare e organizuar në amfiteatrin e gjimnazit të shkollës mesme komunale në komunën e Likovës. Pra në këta të dy edicione mora pjesë me poezi, ku në njërën jam përzgjedhur në vëndin e dytë, ndërsa në tjetërën isha vetëm pjesëmarrës. Dhe në pjesën e parë, vitin e kaluar në fakt, mora çmimin për letërsi me një poezi time gjithashtu autoriale e tituluar Çiltërsia. Dhe realisht në ato vit ne kemi rrëmbyer shumë çmimesh, e sepse i kisha edhe nxënësit e mi, edhe ata morën pjesë me prozë dhe poezi. Pra kryesisht morëm dhe çmimin special të fëmijëve, ato vit do më thënë nuk lam çmim pa rrëmbyer. Kështu që më të kënaqur se kur në këtë aspekt, por jo, ishte edhe dëshira shumë e madhe edhe nxënësve, sepse ka një, sinqerisht një pasion shumë të madh për shkrimin dhe për interpretimin e poezive, pra e duan skenën, e duan të bukurën, e duan artin, e duan kulturën, letërsinë, edhe jam bashkëpunojmë, dhe më thonë, paralelisht, edhe kemi marrë pjesë në për shumë aktivitete, ku në një nga poezit e mi edhe është botuar në numrin 59 të revistës Dorontina, pra revistë shkencore, dedikuar letërsisë, kulturës dhe shkencës. Do të doje dhe ti të na interpretoje diçka? Nëse do të më kishit falur kënaqësim se jo, do të bëj edhe unë interpretimin. Faleminderit për mundësinë e dhënë. Pra poezien të cilën e kam konkuruar në edicionin e parafundit në konkursin letrar, titullohet Të duash. Sa botë e madhe fjala Të duash. U krijua nga se deshti Perëndia. Ashtu na krijoi dhe ne. Eh, sa vështirë do ta kishte hiqi të fliste për ty e për mua. E madhe është dhe dashuria, se nga dashuria lindëm ne. Pas qyrku e bukura ka fytyrën e parajsës. Të duash është të flijohesh mbi të kuqen, të zjartën, të përgjakshmen. Dhe shikimi e rrësohet. Dhe krijohet spektakël, komedie, tragjedie, gëzimesh. Dhe unë po nis tek ti këtë adresë, o njeri. Të duash quhet trëndafil, të duash quhet rilindje. Faleminderit.
Faleminderit. Besoj se janë nxënësit pikërisht nga ti Emrash, po të drejtohem me ti më, me që jemi edhe miq, të inspiruar, prandaj ndoshta kanë edhe këtë entuziazmin e madh dhe energjinë e madhe për edhe dëshirën për të punuar dhe për të kyçur në grupin letrar. Kemi ardhur në minutat e fundit, do doja të pyesja sigurisht nëse ka diçka që nuk e ke ndar me ne dhe dëshiron ta thuash për fund. Sinqerisht ju falenderoj shumë për ftesën. Kjo është një nder shumë i madh për ne dhe padyshim për të promovuar edhe punën e nxënësve, një energji, një pasion, një dëshirë shumë e madhe juve dhe gjithë stafit realizues të televizionit 21. Faleminderit. Faleminderit, fjalën do t'ua jap edhe nxënësve ndoshta e kanë ndonjë fjalë, ndoshta edhe falënderuese për fund. Ishte kënaqësi të jemi në emisionin tuaj, po ashtu edhe të flasim për punimet tona dhe aktivitetet që kemi marrë. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe juve. Faleminderit gjithashtu. Ishte kënaqësi edhe për mua. Faleminderit. Ju faleminderit edhe njëherë nxënësve të shkollës fillore Jeronim Derada edhe arsimtarit Emra Bilalli. Ndërkaq unë sinqerisht tash në fillim do të them edhe tani është kënaqësi kur bashkëbisedoj me nxënës të shkëlqyeshëm dhe me arsimtarët e tyre. Unë i ftoj edhe shkollat e tjera, arsimtarët e tjerë që të marrin pjesë me nxënësit e tyre nëse kanë ndonjë grup letrar, jo domosdoshmërisht, sigurisht edhe ndonjë grup tjetër ose kanë korrur ndonjë sukses, kanë marrë ndonjë mirënjohje ose kanë qenë ndonjë garr. Ju faleminderit për vëmendjen, ne do të vazhdojmë me emisionin Pastel, por tani do të shkëputemi vetëm me pak marketing.